Vartësia nga shpresat orientuese. Në të njëjtën mënyrë si vetbesimi dhe këmbgulja janë faktorët më të mëdhenj pas suksesit, duke u varur nga shpresat të pabaza dhe duke u dashuruar pas aspiratave jo realiste në zemrën e njeriut, në vend të përpjekjeve dhe veprimit janë rezultatet e distancimit të njeriut nga realitetet e jetës. Ndonjëherë dëshira kënaqësisht të veçanta dhe fantazime lën një përshtypje kaq të thellë në mendjen e njeriut, saqë ai kapet robi ëndrave të parealizueshme, duke u bërë i paaft të perceptoj faktet dhe të shoh realitetet. Persona të tillë kurrë nuk janë të suksesshëm në arritjen e perfeksionit dhe të lumturisë. Imam Aliu, udhëheqësi besimtarëve e paqja qoftë mbi të, ka thënë: "I konsideroni shpresat si të gabuara dhe mos u mbështesni mbi to. Shpresat të tilla janë mashtruese dhe çorientuese dhe një njeri i cili i mirëpret ato bie viktimë mashtrimit të tyre." Një nga rreziqet e mbështetjes mbi pritshmëritë iluzive dhe të papërshtatshme është se kur ato shkatrohen si rezultat i pengesave, bëjnë që të lindin komplekse psikologjike te njerëzit. Në një nga thënjet e tij të çmuara, Imam Aliu, paqja qoftë mbi të, i konsideron pritshmëritë të dështuara si një ndër faktorët që të çojnë drejt komplekseve psikologjike. Ai thotë: "Ndjenja e poshtërimit dhe e inferioritetit të njerëzit lind si rezultat i shpresave dhe pritshmërive apo të besimeve të humbura." Psikologët gjithashtu e konsiderojnë dështimin dhe mos suksesin si një nga faktorët e rëndësishëm të një kompleksi inferioriteti dhe të një mungese besimi në vetvete. Ndoshta asnjë faktor nuk është më i dëmshëm në ndjenjën e respektit për veten sesa dështimi dhe ndëshkimi për këtë dështim. Dështimi bën që një njeri ta konsiderojë veten inferior ndaj të tjerëve dhe në përballjen me disfatën, ai fillon të imagjinojë se është inferior ndaj njerëzve të tjerë. Dështimi shkatron vetë sigurinë dhe si rjedhoi disfata zëvendëson vetë besimin. Prandaj kur fëmijët dhe të rinjt përballen me dështime të njëpasnjëshme, ata ndihen të poshtëruar dhe tek ata formohet një kompleks inferioriteti.